Meridiani tha se futi informacion nga jashtë, reagon Elgid Doda. Gjatë spektaklit të Big Brother VIP Albania, Meridiani diskutoi për informacionet nga jashtë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai tha se informacione nga jashtë kanë hyrë pafund. Meridiani përmendi 20.000 lekëshin e Donaldit, gjithashtu dhe Elgid Dodën, i cili pasti komunikoi te veshi me Donaldin. Elgiti reagoi në disa story në mënyrë shumë ironike. Kush ma përmendi emrin? A thar se kush ishte? Po vazhdoi pushimet, pra. Këngëtari i njohur Elgid Doda ka shprehur disa herë hapur mbështetjen dhe suportin për mikun e tij Donald Veshaj gjatë rrugëtimit të tij në Big Brother VIP Albania. Ai gjithashtu ka krijuar një trilogji këngësh, të cilat kanë qenë të shkruar edhe ideuar në bashkëpunim me Donaldin, i cili në fillim të hyrjes së tij në format i ka trajtuar si këngë dedikuar ish të dashurës së tij Bora Zemani.